Keni parasysh që ajo opozit ka të vrarë? Ajo opozit nuk ishte as të drejtën e marrjes fjalës pasi fliste kryeministri. Ndërkohë që kësaj opozite, të gjitha atyre lideri i opozitës nuk ishte në sallë. Ky ndoshta ishte problemi. Shiko, krijohet një keqkuptim shumë i madh në këto terma lideri i opozitës të tjerë me radhë. Parlamenti ka liderin e vetë të minorancës apo të majorancës. Sot që flasim në opozit, lideri i minorancës Kush është është? Gazbardi. Kazmend Bardhi. Është ky. Por ju nuk e njihni është zyrtarisht. ky. Po pse duhet ta njohim ne? Duhet ta njohim partia e tij, jo ne. Sepse ky është keqkuptimi i madh që po ndodh. Por po thosha që në qoftë se këta jo vetëm nuk kanë të themi dëshmor, tani për 10 vitesh në atë sallë. Fal zotit, ë, fal zotit. Fal zotit jo. Fal zotit, fal edhe jo, majorancës. Jo, Lenz. Fal sjelljes ton në raport me ta. Edhe kjo. Fal sjelljes ton në raport me ta. Është një sjellje që i ka shkuar për shtatë rregullave demokracisë, kushtetutës patjetër edhe ligjeve, sjelljes përkundrejt një opozite, jemi ne që kemi vendosur, kemi ndryshuar rregulloren, kemi vendosur rregulla të tjera në sallën e kuvendit. Dhe i kemi dhënë mundësinë që jo të flasi, po të flasi fill pas kryeministrit dhe të flasi në të njëjtën minutash që ka folur kryeministri. Pavarësisht ata që janë gjendur të flasin sa ai. Është tjetër histori kjo. Por ja u kemi dhënë ne këtë të drejtë që të flasin atje. E kam përmendur një herë këtu. Fal. Jo, është standard. Është standard që funksionon vetëm në Shqipëri. Shikoni seancën e fundit në opozita fjalën ka ska të gjë. Shikoni seancën e fundit në Parlament dhe në Senatin italian për miratimin e manovrës, i thon ata fiskale. Shikoni sa ka zgjatur, sa minuta ka zgjatur dhe kush e ka marr fjalën dhe sa minuta ka marr fjalën. Shihni. Okej. Kuptoni këtë gjë. Nuk më duket ndonjë koncesion kaq i madh. Ose po bëj po shkoj më tutje. Shikoni 5 vitet e fundit sa komisione hetimore parlamentare janë ngritur në Gjermani. Në 5 vitet e fundit. Bëni një hetim ose një kërkim. Shihni. Po mirë, zotë. Dhe çfarë kjo është mos funksionim i instrumentit të komisioneve hetimore parlamentare? Jo, nuk është kjo. Po i japim prioritet hetimit penal për korrupsionin dhe natyrisht besojnë në institucionet e tyre. Jo, kishit drejt për sterilizimin sepse po hetohet, po tani të lutem. Çështja e çartrave të Ramës nuk është çështje hetimi. Çash kjo? Po ata kërkojnë, kështu e kanë mendin. Gjë më banale për gjë sa kanë firmat. Fal, shiko. Ka një instrument në parlament që unë e kam përdorur pafund. Zonja Tabaku e ka përdorur. Fal. Zonja Tabaku e ka përdorur pafund, jo më jo. Jo, është kërkesa për marrje të dhënash me shkrim. Po. Se kanë bërë këtë? Po pyetja e kanë bërë? Pyetja e kanë bërë apo jo? Po thosha që janë disa instrumenta që kemi vendosur në parlament për të garantuar secilin prej tyre. Tani ne nuk mundet të shkruajmë në parlament, se kush është kryetari i tyre. Se për shembull po ju sjell rastin e këtij Kazmend Bardhit. Sa ishte pikë referimi Lulzim Basha, ky zotria negocionte me kryetaren e kuvendit për të mos i dhënë hapësirë Sali Berishës në sallën e kuvendit. Sa po gjithë hapësira? Fal. Si sa kohë më përpara? Kur u nda ky me Lulin më? Kur u nda ky me Lulin më? Sa kohë ka që është ndarë këy me Lulin? Sa kohë ka që është ndarë? Ky zotria kërkonte nga ne dhe nga kryetaria e kuvendit që mos kishte hapësirë për Sali Berishën. Po të kishte hapësirë për atë që drejtonte ky. Tani ky është i njëjti person që kërkon hapësirë për Sali Berishën dhe jo hapësirë për ata të tjerë aty më tan. Po prit, çfarë jemi ne? Çfarë jemi ne call center që telefonon ky dhe thot, "Ma sill pak picën filan, picën Lulzim apo picën Sali atje?" Po jo, nuk funksionon kështu parlament. Dhe ky nuk mund të na kërkoj ne dhe të vërë kusht për ne. Rrotullohej Sali Berisha dhe gjithë tjerët e tij. Sa herë dalin në televizion thon komisioni vetë, edhe pastaj thon, "Tas na njohin ne kryetarin." Ç'pun kemi ne, mërë, njohim kryetarin. Ç'pun kemi ne? Ja u kam thënë këtyre, ja u kam marrë Lulzim Basha me letra, kryetarin e grupit parlamentar, po, sa veta jeni ju? Ke grupi i Partisë Demokratike zyrtare, a çaj quajnë këta atje me 27. Sa ka lulin 9? Po shkoni, mundeni me votat atje brenda. Dhe merrni ju kryetarin e grupit. Merrni ju kryetarin e grupit. Ç'zgjidhet kjo zoti Basha?
Po pyes për te. Por mua as më takon fare. Dakor, dakor, po po pyes si parlamentar. Dhe as më intereson fare. Nga parlamentari si zgjidhin ata. Vjetër, si zgjidhet kjo çështje? O Denis, lutem. Jo, me Denis, të lutem. Me rregullat e partisë apo të rregullores parlamentit. Vetëm këtë më thuaj. O Denis, lutem. Ju më ka një pyetje nga publiku. Si zgjidhet çështja e grupit parlamentar? Ku e pyetët ti publikun? Po tani kjo është një çështje e rëndësishme që ngrihet në çdo. Merr me telefonin bosë. Jo, tani po pyetje serioze. Tani pyetje serioze. Si zgjidhni ju në grupin tuaj? Pyetje serioze. Po. Po më thua si e zgjidhën ju në grupin tuaj? Po. Thuaj edhe Bardhit, thuaj edhe Bardhit çka zgjidhën grupin tënd. Të lutem, supozojmë që Rama e përjashtoi Nestor Çuçi nga partia. Ç'a bën? E përjashtoi për arsye madhore nga partia. Po, pra siç ka përjashtuar Luli Gazbardhi. Po, kryetari i grupit do zgjidhet nga vota juaj apo nga po, nga grupi parlamentar që drejton që i përket Partisë Demokratike ta marrin ta zgjidhin. Ç'pun kemi ne? Ora un po jap një mendim, pa se s'm takon hiç dhe as më intereson fare. Kanë kryetarë ata apo s'kanë kryetarë ata? Fare, fare. Ti jesh deputet, nuk varesh nga kryetari. Ti jesh deputet, nuk të përfaqëson kryetari. Ti jesh deputet, përfaqëson veten dhe interesat e tyre që të kanë zgjedhur atje. Në qoftë se e bën, mirë. Në qoftë se e bën, mos e kërko fajin këtij tjetri. Nuk jam unë përgjegjës pse nuk merren vesh ata njerëz. Nuk jam unë përgjegjës pse ata s'din të bëjnë opozitë brenda sallës së parlamentit. Jo më fare, s'kam unë asnjë detyrimi. Fare më fare. Në këtë pikë, kështu që është çështje e tyre, është çështje e tyre, por thash, ne nuk mund të shërbejmë si call center për ta. Lorenz? Kur duan ata lulin, bie telefoni, kur nuk e duan ata lulin, bie prap telefoni, kur duan ata saliun, bie telefoni, kur nuk duan ata saliun, bie telefoni. Si jeni ne problemi i PD-s? Vetëm keni ndryshuar qendrim. Problemi i PD-s është problemi i saj. I keni ndryshuar qendrim, sepse deri von Rama paktën atë që e mbaj mend si qendrim. Ai deklaronte që PS nuk dialogon, nuk komunikon me pjesën e Rongratës në Partinë Demokratike. Po pse më ke dëgjuar mua të komunikoj me pjesën e Rongratës? Jo, dakor, tani që do të thotë që do dialogosh me Bashën. Basha ka çuar emrin e. Kjo është ajo që zonjës Acka dhe kjo një sekondë, një sekondë. Kjo është ajo edhe një herë tjetër. Kjo është ajo që përkthen ti. Po mos i e përkthe, unë janë fakt, po për më fakt. Kjo e përkthen ti. Ajo që ne kemi thënë që ne nuk komunikojmë, nuk kemi marrëdhënie. Nuk bëjmë asnjë marrëveshje, nuk me persona të shpallur non grata është shumë e qartë. Pse do të thuash që nëse merresh me këtë, po merresh me atë tjetër. Jo, më jo, nuk më intereson fare. Po ta them edhe një herë tjetër. Neve si Partia Socialiste as na intereson fare se si e zgjidhin ata çështjen e tyre. Është çështje e tyre. Dhe mos na i kërkojnë ne ta zgjidhim. Shkojnë ta zgjidhin partitë tyre. Shumë e thjeshtë. Lorenz.